hamdë dhe falenderimet qofshin gjithmonë për Allahun fuqiplot. Vetëm atij ja shprehemi falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta, sa është i vetmi që meriton falenderim. Ai nuk ka fillim, ai nuk ka mbarim, ai është i gjithdijshëm, ai është i plot fuqishëm, ai jep jetë, ai merr jetë, ai përcakton gjini e ai jep furnizim. I madhi Allah Dhul Xhelal, të falenderojmë për çdo dhunti që na i ke dhuru. E me theks të veçan të falenderojmë që ke mbjell dhe instalu imanin e pastërt në gjokës atonë për ty. Iman që jep shije jetës tonë, dynjas tonë, e lutëm që ti jep shije edhe ahiretit tonë, gjennetit tonë. Të falenderojmë i madhi Allah që na i mbushe koka tona me një huri të pastërta, që na bëre njerëz dhe na motivove për mësim, për lexim, për studim, për shkrim, për libër e për avancim. Të falenderojmë i madhi Allah që na i mbushe zemrat me dashuri, për mos me pasu rrejtje, inat, zili e dashaketësi. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Xhelal që na dhurove prind, bashkëshorte e vlad. Të falenderojmë i madhi Allah që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo moment. Për shëndetet dhe selamet qofshin për mësusin e njerëzis, për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, para se të ndroj jetë profeti Muhammed aleyhi salatu wasallam, i mblodhi shokët e vetë dhe u a tha, mas vdekjes time do të përqahët shumë ummeti, do të përqahën shumë njerëzit. Dhe shokët me automatizëm e pytëm, po cila është zgjidhja, ja Resulullah? Tha, zgjidhja është e atyre, kur do që t'jetojnë dhe ku do që t'jetojnë, të kapën fort për Kur'anin e madhnushëm dhe për traditën time profetike. Kur'ani madhnushëm i ban zgjidhje çdo problemi, çdo telashes të kësaj dynjas dhe të natyrës njerëzore. Imani pastërt në Allahun Dhul Xhelal na kthen te Kur'ani madhnushëm që profeti Muhammed në momentet më kritike kur ishte i thejke Hazreti Othmani, i thejke Hazreti Bilalit, qu dhe kënaqnaj zemra tona me ezan e me Kur'an. Kur ishte në problemat më të mëdhaja, ju thejke shokve të vetë, lexën e Kur'anin e madhnushëm. E dashurit e mi, edhe nga prindrit e tanë, edhe nga hoxhollarët e tanë, e kemi trashëgu një fjalë me vlerë, kur t'jesh nervoz, apo kur t'kesh në isiklet, ngritu me rabdes, ngritu falë namaz, e shfleto Kur'an azimushon. E fatkecisht, neve në momente kritike, në momente nervoze, në momente kur po jemi plot energji negative, na po gjejmë rrugë për me zbraz energji negative në gjëra që janë të ndalume, në vrasje, si që po na terrorizon ajo videja e famshme që po përhapët na për rrjetet sociale, që prindi me mlef të madh që kondaj gjykatës që nuk po me jep dënimin e meritum, ai nga mlefi dhe nga inati po e shpërndon për me po masa mbër, për me po se si mu ka vrar djali dhe si është e njanshme drejtësia. Dashurit e mi, dikush po zgjedh forma tjera që ndoshta edhe ma shumë mu elektrizu e ma shumë do thot me marrë energji e për të zbrazat energji dikun që është e gabushme. Provane në momentet ma kritike me lexu Kurani Kerimin, jo me ndëgju muzikë, jo për ta vëz një e për të qëcu, mirë po për ndëgju edhe për të lexu Kurani azimushon. Dashurit e mi, sot njerëzit flasin shumë bukur dhe veshën bukur edhe duken si diplomat, por shumë pak këta njerëz ndëgjohen
e akoma dhe ma pak respektohen. Pse? Sepse nuk janë model për të tjerët. Edhe pse flasin bukur, edhe pse veshën bukur, edhe pse kanë qëndrim serioz, ata nuk janë model për masën tjetër, dhe për këtë arsye nuk ndëgjohen dhe nuk respektohen. E këtë dim islam mund dhe ty na thot, krohas pastërtis, krohas dukjes bukur, krohas për zgjedhjes fjalëve më të bukura për t'ia paraqitë masës, krohas asaj dukjes elegancës të bukur, ti dush me tregu model për të tjerat. Njerëzit shëmbullor janë të parët që e zbatojnë atë që e thujnë. E kur fjala dhe praktika shikohen tek individi apo tek i njëjti person, ai bëhet shembull edhe për të tjerët. Ai bëhet me automatizëm shembull edhe për të tjerët. Andaj dashurit e mi, imani i shëndosh t'jep vlerë fjalës tone, punës dhe veprimtarisë tone. Shumë njerëj u flet për këtim, shumë njerëj u flet për profetin, për të pakt janë ata që ndëgjohen dhe që pasohen në atë shka thojnë. Ashtë vetëm një arsye sepse ata e nxjerrin fjalën vetëm prej dhëmve, vetëm prej aparatit të gojës, e nuk e nxjerrin fjalën nga zemra. E kur të nxjerret nga zemra, ai njeri e beson me hakikat atë dhe deporton në zemrat e njerëzve, dhe ai njeri e merr respektin dhe dashurinë e njerëzve. Dashurit e mi, profeti e donte shumë Zotin, ati që qofsh mi falë. Ashtë një pyetje që me natyrshmëri na e parashtrojmë sot para juve, sa e dojmë Zotin e madhnushëm na. Tek ai, dashuria për Zotin ishte më e madhe se sa gjithçka tjetër e kësaj dynjajës. Për neve, dashuria dhe respekti për Zotin sa zën vend në zemrën tonë. Dashuria për Zotin ishte më e ëmbël se fëmia, më e ëmbël se pasuria, më e ëmbël se sa posti. Ku qëndrojmë neve në këtë? Imani shëndosh e shty që adhurimin që e bën për Zotin nuk e bën të vetëm si detyrim për ta kry. Fatkeqësia e madhe që një pjesë e muslimanëve fetarëve sot obligimin e kryjnë vetëm si obligim për ta kry, po nuk ndin asgjë, nuk merë asgjë pozitive. E Allahu ka thonë, e çdo imam në ditën e gjuma, e lexon ajetin kuranor, inna salate tenha anil fahsha i wal munkeri wal bad, se me të vërtet namazi të largon nga veprimet e liga, nga urrejtja, nga zilia e nga dashaketësia. E na që po e folmi namazin, qysh po jemi karshi këtyve? Api dojmë njerëzit, api pi u rejmë njerëzit? Apo ju jopë një respekt, apo po kryojmë u rejtje e dashaketësi? Ajshja, thëjke, edhe pse arke profeti Muhammed a.s. në familje, e sjellë ke gëzim e lumturi, ajo ngrit ke në kom për të folë namaz vullnetarë. E tha unë një ditë i thash, o profeti Zotit, po Zotit ty ti ka falë gjunohët e kalume dhe të ardhmet, pse ti po banë namaz, pse po munan vetin ka qëmë? Tha më këthy dhe më tha, a mos tje më rëpë falenderus? A mos tje më rëpë falenderus? E doshërit e mi, sa unë edhe ti jemi rëpë falenderus me veprime vullnetore ndaj Zotit? Keni po dhe njerës të bashkë, mashallah janë atë si fetort mirë. Kusë e kishin leon më 10 ditë që të Ramazana 15 ditë, 30 ditë shumë. A mund po agjeran a i tonat, që ka mi bo që e qiti kryet erdhë? A ti që mi bo, se për këtë vëlletare, ja, ja, po me për cilë një dhe 15 ditë, a di shka, 6 ditë, le e hoxë ato, ha? Me një fjallë, imani ti ashtë i margarinit,
Si ta këthesh ka dili shkrinjët këj njeri minjerë. E imani shëndosh, duhet që njeri u t'ja ullë kokën në shenë respektin dhe i të madhët Allah dhul gjelal. Imani shëndosh, duhet që t'pajtohësh, apo t'a bën njerin që t'pajtohët me caktimin e Zotit dhul gjelal. Profeti Muhammed a.s. apo profetit Muhammed, përveç vajzës e vetë Fatimës, që i ka vdek 6 muaj mas vdekjes profetit, krejt fëmija i kanë vdek të konë gjallaj. Bilen e thiri dhe i tha diçka në vesh. Aja qajti shumë, e kur profetit e pose po qane po mërzitët vajza, mas paku e thiri, e i tregoj diçka në vesh, aja qeshi dhe o bus qeshi. E pas vdekjes profetit, shokët i thanë, oj Hazreti Fatimia, vajzë e Muhammedit, ana tregon baba jot para vdekjes, çka tha e ti u mërzite? E pastaj tha diçka tjetër, e ti u gëzove edhe bosheshe. Tha po valla, tha ma tregoj se në filan ditën ka me ndru jetë, ka me vdekune. E tha unë u mërzita shumë, e kur e po mërzin ti me më thire dhe më tha, oj Fatime, mas 6 muive, ki me orë të baba, ti ki me ndru jetë, ki me orë dhe atjetë e kone. E tha unë u gëzove, u lumë të rove shumë. Krejt fëmija i kanë vdekën të konë gjallë. Fëmija është pjesë e gjakut, e mishit, e ndjenjes, palc, është nervë, është misjan, pasjan, është gjithë shkoja e kësaj dynjaje, masa Allahot dhul gjelal, e fatkecish një pjesë e prindërve, aksidentalisht janë prind, se nuk japin asë gjonë për fëmijon. Asë gjonë nuk bojnë edukimin, nuk i përkushtojnë kohati, asë gjonë, aksidentalisht janë prind këta. E profeti Muhammed a.s. gjithë i vdeqen, e kur i vdeqen edhe djali, dy vjeqari, Ibrahimi, i fundit, i radhën lëtë dhe mërzit, tha syni lëtan, zemra ka mërzi, po gjua nuk e shprej atë që anë kundrështim me Zotin, me caktimin e Zotit, gjua ju në thot, ta Allahot jemi dhe te kaj do të kthejemi, e i madhi Allah kure pa imanin e Muhammed Mustafas, e bu pruni një argument tjetër, duke vërës djalin, ndodhe eklipsi, uzu djeli dhe hana, e shok thëjshin për mërzin që ja ka shkaktu Zoti Muhammedit, u bo terë në mes ditës. Po profeti nuk ishte njeri që përfitoj ke prej këtyve momenteve dhe prej masës, a i basi e përfundoj, tha ojo njerëz, djeli dhe hana nuk nëzinjen me vdekje në dikujt, as me ardhje në dikujt njetë, këta janë dy shenjat Zotit, kur t'i sheni që janë zonë, ka ndodhe klipsi, bini Zotit gjeleshan unë seshde, sa i cili e ka fuqin e nëzonjes tyve, e ka fuqin edhe e ndarjes tyve. Të doshurit e mi, imani shëndosh e shtyri të argumenton me shembul, thëjke, shembuli im dhe shembuli kësaj bote, ashtë si kur shembuli i një uftarit, i cili ka marrë një rrug të gjatë, rrug të mundimshme, të lodhshme, i raskapitur, pangron papi edhe në vop të madhe. E kur e shef një pem, kur e shef një pem, hynë në hijen e saj, pushon pak edhe e vazhdon rrugën, e tha hija kësaj peme, ashtë dynjaja, ka shkenejt në këtë dynja. Ashtë dynjaja, e imani shëndosh dhe adhurimi drejt, e shtyn besimtarin, ta don Allahun dhe ta don takimin me të. Gjebrail Emini i shkoj profetit Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, i shkoj, tha e ki selamin prej Zotit, apo don me vdek, apo don me jetu si profet. Apo don me gjuhën e Zotit, apo don me jetu qështu milioner, apo dënë me jetu që shtoj i pasën, apo po dënë me vdek. Kush e zgjedha dytën? Profeti Muhammed, du të atakoj Allahun dhul gjelal, du të atakoj Allahun dhul gjelal, arsia vetme se e dëshke Allahun dhul gjelal, e imani shëndosh i drejt e shtyn edhe ashtytës për besimtarin nga e mira, ashtytës për ndimëre ciproke dhe e bëjnë besimtarin të devotshëm. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam thëjke, besimtari i ngjason palmës. Aja palme, thëjke, prej palmës apo palma krejt ashtë e dobishme, përfiton prej trungut soj, përfiton prej lëkurës soj, përfiton prej gjethëve të saj dhe përfiton prej frytit të saj. As gjo nuk shkon pasht të palma. E besimtari thëke du të më konë si palma. P-
për çdo gjë me qeni dobishëm dhe i nevojshëm. I dobishëm, profeti thëjke, të shërbesh dikujt, të abesh një shërbim dikujt, është ma e mirë se sa të falësh një mujnë gjamin time, namaz vullnetor e një namaz në gjamin e Muhammed Mustafas është barazi me 1000 namaze do të tjetër kuj imani shëndosh dhe adhurimi drejt e bëjnë që t'je përgjigje gjde nevojtarit dhe gjde kush e kërkon nevojën nga ti krejt në fund imani e shtyn besimtarin që të edukon vetën dhe familjen e vet drejt kur ojshës grus profetit Muhammed ja sill dikush një kurban komplet një kurban komplet dhe qa van Hazreti Aisha ash model për nana tona për bashkëshortët tona për vojzat tona se këto shpesh janë penges për bashkëshortin për mos me dhon për mos me indimu dikujna për mos me i shërby dikujna këto janë penges po mos ju kalzën juve ato për këta Hazreti Aisha krejt e shpërdojti vesh një pjesë mishit e nali Kurar profeti tha, o profeti Zotit, të tërën e kam shpërndo, e këtë pjesë e kam ndalë. Tha mos thuj kështu e lojshe, thuj, të tërën e kam ndalë, e veç e kjo më kam etë. Të tërën e kam ndalë, se ata që e ke dhonë, aja është e jotja, ata kime marë me veti, këtë tjetërën, Më kom e onë barki, lukëthi, edhe mikrobat, edhe tjera, do të insektet e tokës. Ha? E duemi me jadhon këtë model bashkëshorteve tona, nonave tona, motrave tona, që janë penges për neve, për mësë me bo mirë. Unë e pa të kam malë, qysh po je këti, me fitu këtë dinar, shumë shpejt po javë jep tjerve, shumë shpejt po javë shpëndon tjerve. Jo, jo, jo shumë shpejt. Bile kadaljemi të dhonën se ata që jopë një ashtë e jona atjetërën mbejt dhe thot e jona dhe krejt në fund imani shëndosh dhe adhurimi drejt të shtyn të ju përkushtosh familjes, prindit, bashortës e vladve, vlaznilakve edhe njerëzve në përgjithsi Elhamdulillahi Rabbil Alemin